Punojnë edhe matutje në administri ata. Po punojnë, por un edhe a keni marrë ndonjë mos ndaj tyne, mrena kompetencave të juaja, se nëse një kontroll shkon prej 5 milionin, 5 milion, edhe nëse prokuroria nuk bën asgjë, më tregoni, a s'keni bash asnjë kompetencë më marrë me këta njerëz? S'keni çka më ju. Për veprimet që i bojnë prej momentit kur ne jemi aty, na mund na mishun komision disiplinor. Dhe eventualisht me marr mosa. Njerëzit kanë akt akuza, ka njerëz me 3 akt akuza që janë aty në ministri dhe ne nuk mund na mi hekti punën. Kjo po i bjen që njëjtë edhe Fatmir Limaj, edhe Paleka, edhe krejt njerëzit që janë përfshirë në afera milionësh pas kanë qenë viktima të do shërbysëve civil aty. Atëherë ka qenë ndryshe ligji. Për shkak kur kam qenë unë drejtor në komunë, në muajin e parë si kum shku në komunë, 4 i kum qenë shpe. Se kanë pas akt akuzë. Me ligj atëherë i ke qenë shpe deri në shpallin e vendimit përfundimtar të gjykatës i ki suspendu pe punës me 50% të pagesës. Aktualisht s'mund ta bëjmë. Edhe zyrtarët e prokurimit të Azam, do të dëgjoj keni çuajt në gjatë Krasniqit, do të baba i tenderve, po vlas edhe zoti Aliu Libon Aliu, do të kanë shkuar shtëpi, shpesh herë i kanë çu Tunis prej edhe në kohën e Palekait, edhe në kohën e vetë Fatmir Limaj nuk ka shkuar shtëpi. Do të më shumë kanë në shtëpi se sa që ka nejtë në zyrë. Po punu prej shtëpisaj. Po edhe ata kanë shku në shtëpi, nuk është se që si kanë largu. Do të madje, zoti Libon Aliu ka thonë që e ka largu në gjatë Krasniqin prej ministrisë. A është të punu alo ajo? Jo, nuk e ka largu, është... Ne jemi të punu në organogram të ministrisë për me bo fuzionimin e dy ministrive dhe në regulore në brendshme. Dhe në kuadrë të kësaj, është saktu sekretari e ka saktu jo ministri, së së mundet ministri më marrë me shërbis civil. Sekretari e ka saktu dy zyret e prokurimi që janë të ambienti dhe planifikimi dhe të ne, dhe e ka caktu një zyrtar që ka qenë në ish ministri në ambienti dhe planifikimi të apsinor, si person që e koordinon të dy zyret e prokurimi. Një më lëmë që keni bo me së bashkë. Ne nuk mund... Se janë dy ministri gjigante. Me gjitha... Gjuhë fuziononi, jo më falë. Po. Jo, është përdo mi ka aldu, zëtë Durmishin, se pikrësht në gjatë krasni që dhe të vazhdojme në shkru të ndërë në mund të ministris. Jo, në këtë periud kohore nuk kemi pas në nëshkrimet të ndërëve. Me 6.6.2022, zëtë Durmishin, në gjatë krasni që ka në shkru të ndërë në ministrin e juj. Ja, sështë e mundër. Ndërë, sështë e mundër. Në qështit e prokurimi, sepse është duke punu aty, nuk është largu për punës. Mund të jetë në dënje, sepse ka shumë... Komision jenë edhe shëfësjet e mërlohu, edhe arit është... Naj komision ose naj dishka, jo të ndërë. Zyrtor për prokurim është në gjatë krasnici. Po dhe po është, sepse ajo është në akte mrem. Po, do thotë, ju vazhdoni me pas njerë të cilë të akuzoni si baba i të ndërëve, edhe mjallon në përgjithësimin në shkru që është të rëndësishme të ministrisë. Unë e thash... Kemi njerëz me 3 akt akuza dhe janë duke punu aty. Po shiko 3 akt akuza? Po, ka plët zyrtar aty që janë. Ma shumë se një janë me ka 3 akt akuza? Po, me ka 3, me ka 2, me ka ne. E, zotit Durmishi, tash qëshmi... Kan akt akuza? Qëshmi u besu... A kemi në jo pa akt akuza? Se ma letë që nga kështë... Po, dhe pa akt akuza? Ka shumë njerëz me akt akuza? Nëse... Kushtë e në gjatë krasnici, aktualisht s'ka asë një...